Raportues si për maqenonin, Richard Hovit ka theksuar edhe njëherë se amendamentet e përpiluara prej ti synojnë që të sigurojnë zgjidhje të ngushtme për maqenonin para sesionit plenar të Parlamentit Evropian, i cili është planifikuar të mbahet muajin e ardhshëm në Strasburg. Raportues si Hovit është vënë në presion medial sot kur Komisioni për Politikë të Jashtme i Bashkimit Evropian pritet që të votojë për rezultatën për Maqedoninë. Ai është kritikuar për çastin e tij ndaj dyxhusi dhe për përdorimin e termit nacionalizëm. Sipas mediave maqedonase, eurodeputetët Eduard Kukan dhe Charles Tenok, Andrej Plenković dhe Davor Shtiner në mënyrë të ashpër janë kundër vënë ndaj përdorimit të këtyre termave.